ka nikur natën të rinjt sot, po të vish në bashkëbisedim, tëftoj të vish një ditë në auditorin tim, dhe të flasësh me të rinjt, 95% të rinjve duan të largohen nga Shqipëria. Pensionistët janë të zhgënyër, biznesit i është marë fryma, qytetarët nuk janë të qetë. Dhe Kuçana, pra, PD-ja i ka këto zgjidhje që ti mbaj njerëzit i kthej nga jashtë. Shkollat mbyllen çdo ditë. Po, arsimi ka rënë në gremi. Po them, tani a duhet të flasim për këtë problematikë apo jo? Kjo problematikë zgjidhet duke ardhur PD-ja në kushtet me tezat e saj. Tani po flasim për dy forca politike që njëra është, të dyja kanë qenë pushtet, të dyja janë alternuar, pra njëra është, tjetra është në moment. Po prap ka një lloj politike i bëjnë individët. Po jo, nuk është. Po individët, dhe njerëzit që marrin përsipër të bëjnë politikë. Mos tani ky është një realitet që është i pamohshëm. Janë këta 2-3 persona, këto janë forca politike reale. Individët shkojnë bas beri haj deri tani në Shqipëri, s'kemi ndërtuar akoma demokraci brenda partive dhe as institucione për cilat na kërkon dhe Europa edhe gjithë aleatët tan euroatlantik. Po e theksoj si kemi dhe Kanada. Atë si një euroatlantike. Si një re me qasje euroatlantike në politikë, unë duat ju them që në forcën ku unë aderoj politikisht, them mendimet e mija ndryshe dhe njihem në atë forcë politike se mendoj ndryshe dhe them çfarë mendoj ndryshe, do ta them gjithmonë, nuk do lejoj që dikush të më ndryshoj mendimin tim, në asnjë moment, jam aty për ato çka unë mendoj se duhet ndryshuar mbi gjitha për Shqipërinë, jo për Partinë Demokratike. Dua që vajza ime të rritet në një vend të sigurt. Dhe dua që kur vajzën ta çoj, Romeo, kur vajzën ta çoj në shkollë në mëngjes, dua të jem një nën që të jem me qetë për një vajzë adoleshente, e cila të lutem. Je dakord që ka po dolë pa berishën? Kur vajza ime të shkojë në shkollë, unë si nën të jem me qetë në punë. E jo të rri me mendjen se një bashkëmoshatar mund të nxjerrë rrethikën dhe të ma presionojë vajzën time. Pra, ky shtet ka rënë, ky vend duhet ta themi që është në rrezik, familja është në rrezik. Gjithçka është në rrezik, atëherë a duhet, a ka detyrë mbi të gjitha intelektualët të reagojnë? Të reagojnë a jeni pjesë e rrezikut se folet tani me oratorit fort? A jeni pjesë e rrezikut të familjes ju? Edhe çfarë do bëni ju? Çfarë bëni ndryshe më mirë ju? Atëherë, unë mendoj që ne do bëjmë shumë. Se bëni ju? Se bëjmë ne? Po. E para se Partia Demokratike. Çfarë keni bërë mirë ju kur ishit? Keni kusur apo s'keni kusur? Ne kemi patjetër gabim edhe ne duhet ndryshojmë. Jo, kusur, kusur ligjore, ligjore. Kur janë kusur ligjore, do për Partia Demokratike. Kur janë kusur ligjore, do të bindemi një parti konservatore, do ta themi. Po jo, jo, s'është konservatore. Konservatore. Por ai është klan, nuk është konservator. Konservatore. Shikoj ta ja punë. Njerëzit të cilët nuk do të besojnë në Zot, nuk besojnë në familje, nuk do jetë bjerë, nuk do mund të jetë. Dy gjëra nuk do jetë vetëm Partia Demokratike. Dy gjëra nuk i hap rrugën asnjë shqiptari këtu. Dhe Sali Berisha është modeli familjar, do ta themi. Ore Sali Berisha, do ta themi. Modeli anti-shqiptar, jo familjar. Tani njerëz para ne këtu nuk bëjmë dakord. Ne ti je di shumë mirë që nuk bëjmë dakord. Kaq kosa. Ti fole familjen. Për Sali Berishën modeli është Sude, Gërdec, 97, 21 janar, Çez, afera Partizani. Sali Berisha për mua me që je besimtare, për mua nëse Zoti ka 99 cilësi ato emrat, e unë i kam të unaza ime këtu, të mbaj, a i ka aqë cilësi, ose aqë negativitet, sa mund të këti shejtan bide. Unë e theme bindje këte. Tani, Sali Berisha ka pasur mundësin të bëj familjen, dhe kur je në kryet vendit, nuk bën familjen tënde dhe shbën vendin. Shqiptarët, Sali Berisha, probleme, në 2005, Sali Berisha është pasur ruar, Sali Berisha, 2009, nuk ka pasur probleme. Sali Berisha, Sali Berisha, ku ka ardhë me mua atje, dhe kemi qenë në mbledhje bashkë, i ngriti shkreti pa dashë këmbët, kishte kusën çar. Ja kam përmendur. Po ishte burr më i madh në vlera 91-200. Duhet të thënë Sali Berisha si kanë ngjitur ato vlera. Pasuruar familjarisht, ndërkohë që familja shqiptare është katruar. Dhe burrëria janë diçka që nuk ndryshon gjatë rrugës. Ky nuk është lider. Nëse i ke, i ke dhe nuk ndryshon gjatë rrugës. Po çka karakteri tani? Burri nuk vjen. Ky nuk është lider. Burri mbahet nga fjala. Lideri nuk sakrifikon shoqërinë, partinë dhe vendin për veten. Ai është anti-lideri, ai është anti-heroi. E të shkosh brapa anti erojt është qërolepsje, a i të më tepër është cinizëm i gjallë, sarkazëm, do më thëmë, cinizëm më tepër, që ti thuasht i popli, po të japë këtë kusurmadhin e djeshëm, se këtë kusurmadhin sotëm është bërë me padurushëm. Këta janë të dy kusurmadhë. A ke bindi se këta dy nuk janë bashkë? Po bëj pyetje. Unë pa tjetër që kam bindje që nuk janë bashkë, se po ta kisha bindje që janë bashkë, nuk do vazhdoja të isha tjetër. Po si ka mundësi i bën, si ka mundësi që partia jote i bëri 105 vota. Por unë jam e bindur për diçka. 105 vota me pasansi i bën.